Momentin kur kemi dikë të dyshuar për krim dhe çohet banda tjetër e akuzuar për krime të tjera dhe kërkon që të gjykohet dhe të dënohet kreu i bandës rivale, kjo nuk është kaos popullore. Kjo është një betejë politike mes dy familjeve mafioze në Shqipëri. Dhe padyshim që fati i kësaj proteste dihet, do të mblidhet me datën 11 në shkurt, ashtu si që ka fatin që tjetë shkurtër, do të zgjasi 2-3 orë, do mbaj një fjalim Berisha si tjetë në një konferencë shtypi, nuk do e mbaj në salë, po do e mbaj për para disa njerëzve, do e thotë shpërndauni tani nga qytetet që erdhen dhe ata do marrë një rrugë në Veriut për të shkuar në provincat e tyre.